Vetëm pak ditë pas aksioneve të bëra nga policia bashkiake për lirimin e hapsirave nga tregtarët ambulant, ata vazhdojnë të shesin sërish në trotuare, por në të njëjtin vend duke sfiduar apelet që bashkia lëshon ndaj tyre. Në fokus të aksioneve të policisë bashkiake ka qenë zona e shkollës së bashkuar dhe te stacioni i trenit, por si shikohet qartë nga një vëzhgim i bërë nga kamera Channel 1, tregtarët vazhdojnë të shesin përsëri në trotuare, duke e bërë të vështirë dhe qarkullimin e qytetarëve. Si për ironi, aktivitetin e tyre të përditshëm ato e kryen pa u ndier fare të shqetësuar, edhe kur në krah të tyre ndodhen punojësit e bashkisë. Sipas punëtorëve të bashkisë, çdo njësi bashkiake ka 4 efektiv që duhet të kujdesen për zonën, por ajo që bie në sy është se situata është përsëri jashtë kontrollit dhe shitësit vazhdojnë të ofrojnë konsumatorëve produkte jashtë të gjitha standardeve higjieno-sanitare, sigurisht në këmbim të një çmimi më të lirë. Ky është një fenomen shqetësues që me sa duket ka arritur me sukses të sfidojë institucionet përkatëse. Bashkia që së fundi zhvillon aksione të përditësuara për lirimin e trotuarve, duket e pamjaftueshme për t'i vënë fre qindra qytetarëve që sfidojnë hapur autoritetin. Deri më tani, masa e vetme ndaj këtyre tregtarëve është largimi sa herë që ka aksione të bashkisë, por kjo e pashoqëruar me masa ligjore, aksionet e bashkisë mbeten të dështuara dhe jo rezultative.